Të nderuar miq, mirëmbrëma. Jemi në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. Do të jetë një cikël emisionesh sportiv që do të nisë në televizionin ton dhe besoj dhe shpresoj se ky është një lajm i mirë për sportdarësit dursak, të cilët tashmë do të kenë dhe emisionin e tyre këtu në Adrianet. Tem diskutimi në këtë emision do të jetë teuta dhe objektivat për të realizuar. Për të diskutuar rreth kësaj teme, të ftuar në studio, kam portierin dhe kapitenin e Teutës, Bledian Rizvani, mirëmbrëma Rizvani, si dhe kolegun tim, faleminderit dhe ju që pranuat ftesën, si dhe kolegun tim, gazetarin e Panorama Sport, Leonida Musaj, mirëmbrëma Leonida. Fillimisht po e nis bisedën me Rizvanin, kemi arritur në një pikë të kampionatit apo më saktë të sezonit ku Teuta ka dy mundësi për të dalë në Kupat e Evropës, që është dhe objektivi final i Teutës për të sezon. Kemi kampionatin dhe kupën. Duke pasur parasysh renditjen e Teutës në vendin e 5 dhe kundërshtarët që ka përpara, si dhe pjesëmarrjen e Teutës në gjysmëfinalet të Kupës Shqipërisë ndaj Kuksit. Sipas mendimit tuaj, cila është rruga më e thjeshtë që Teuta të realizoj objektivin për pjesëmarrjen në Kupat e Evropës? Unë mendoj, duke qenë brenda ekipit, mendoj se ka forcën të arri objektivin, siç është ajo parimor që të arrim Kupën UEFA, edhe ajo që të kapim një trofe. Besoj se arritjen e objektiva do t'i përmbushim duke mendoj unë që mund të marrim Kupën e Shqipërisë, sepse është e arritshme, sepse jemi gjysmëfinale dhe mendoj që janë dy takime me ekipin e Kuksit që janë gjysmëfinale dhe mendoj që mund të arrim në finalen që mund kurorzohemi edhe me trofe. Për sa i përket kampionatit, mendoj se pikët janë favorshme edhe për ne, sepse 36 pikë siç e shohim, edhe 40 që është vendi i dytë, besoj se janë të arritshme sepse në dy ndeshje ne presim edhe ekipin e Krujës në kampionat javën që vjen. Besoj se kalendari na favorizon. Besoj se duke marr ndeshjet 1-1, besoj se është i arritshëm edhe vendi i dytë. Musaj, çfarë do të shtonit ju nëse Teuta vërtet i ka mundësitë edhe në kampionat për të zënë një vend të dytë, çka do të thotë edhe një vend në UEFA, pa llogaritur këtu Kupën e Shqipërisë, që është një objektiv mëse i arritshëm? Që është drejta, Teuta i ka të dyja rrugët, qoftë për kupë, qoftë për kampionat. Në kampionat Teuta favorizohet në ndeshjet, në kalendari i ndeshjeve thuajse të lehta, një pjesë e mirë e skuadrave të mëdha, le të themi, Teuta i pret në shtëpinë e saj. Ndërkohë që për sa i përket Kupës së Shqipërisë, Teuta ka dy ndeshje shumë të rëndësishme për sa i përket gjysmëfinaleve. Ka përballë Kuksin, një skuadër shumë e fortë, e konsoliduar, me një trajner të mirë, por gjithsesi vetëm dy ndeshje janë 180 minuta për të luajtur dhe Teuta i ka mundësitë realisht për ta kaluar me sukses Kuksin. Por rezultati do të vendoset në bazë të dy ndeshjeve sepse siç tham në futboll nuk mund të ketë asnjë lloj parashikimi, por gjithsesi për sa i përket të organizimit të skuadrës së Teutës dhe të skuadrës së Kuksit janë dy skuadra pothuajse me cilësitë të barabarta, le të themi. Po Kuksi edhe Teuta kanë të dyja skuadrat kanë lojtar në gjirin e tyre, lojtar shumë cilësor, me eksperiencë, kanë bërë merkato të mirë gjatë merkatos janarit dhe janë të dyja në të njëjtën pozitë. Tashmë do presim 180 minuta për të parë se kush do të jetë finalistja. Do të ndalemi tek ndeshjet gjysmëfinale të Kupës, por për ta vazhduar bisedën me sfidën e fundit që Teuta kishte ndaj Besës në Niko Dovana, sfidë tashmë dihet e fituar nga Teuta 1-0. Rizvani, në pozicionin e kapitenit skuadrës, u pa një Teutë jo bindse, përballë një Bese me shumë mungesa dhe jo shumë kërkuese. Megjithatë, Teuta pothuajse në pjesën ndërmuese të lojës nuk bindi. Madje ka zhgënjur dhe ata të pakt sportdashës që ishin të pranishëm në stadion. Si e gjykoni ju këtë? Nuk mendoj si ju, sepse një ndeshje me Besën është derbi. Edhe derbit, sa do lojtarët mungojnë, gjithmonë janë shumë të forta. Si do qoftë, Besa edhe nëse është në kategori 2, dy kategori më poshtë, kur të luaj me ekipin e Durrësit, do balafaqohet
siç bëha faqeon gjitha derbit shumë ndeshje të forta. Unë mendoj se Besa erdhi me shumë mungesa për arsye kartonash, siç dëgjova që kanë marrë shumë kartona për arsye dëmtimesh, edhe mendoj se kishin hapësir ato lojtarë që nuk ishin aktivizuar më tepër gjatë kampionatit. Edhe mendoj se nuk është e lehtë të luash me ato lojtarë që kërkojnë që ti thonë trajnerit që e shih se jam edhe unë këtu. Edhe ato dhan maksimumin. Unë nuk besoj se Kavaja erdhi edhe luajti lojë të dobët. Besoj se u fut në lojë edhe bëri maksimumin. Kështu mendoj unë. Ndërsa ne besoj se e kishim përgatit këtë ndeshje për të marrë 3 pikët, edhe i morëm. Nga njëherë nuk duhet lojë e mirë, por duhen pikët, siç pikët na mungonin. Bënim lojën, kishim raste, nuk mirëshim pikët. Kjo që na mungonte, është edhe fati që na ka bërë që të jemi në kët vend që jemi, sepse edhe me këtë lojë, sepse nuk kemi pas pikët. Pikët tani që i morëm nuk është loja, por ishin të rëndësishme këto 3 pikët. Meqense prej këtë pikët e lëna, javë pas jave, si i keni analizuar ju me stafin teknik, ato pikët e lëna vërtet fatale, ku në sekondat e fundit, madje të kohës shtes, Teuta ka mohuar fitoren. Si i keni analizuar brënda ekipit ju këto pikët e lëna? Ne kemi analizuar duke vëmë pikat mbi i, si për shembull, duhet të përqëndrohemi, ato minutat shtesë, duhet të jemi më vigjilent. Ne jemi munduar, po nga njëherë është edhe fati. Po do të thosh ti që fati një neshje, po ne na u bë si puna, çfarë them, tre neshje rresht që lënim pikët në minutat shtesë. Besoj se është fati. Musaj, fati, do të vërsoni të ju sa, këtë që sa pocari Zvani, që 7 javë të uta merë 6 pikë, nga të cilat 3 ndeshje i ka humbur në sekundet e fundit të kohës shtesë. Të uta ka patur një ecuri shumë të mirë në fillim të kampionatit, po për të përgjigjur pikërisht pyetjes së është, unë mendoj se kanë të bëjë me trajnerët. Zëncimet e trajnerëve kanë ndikuar drejt për drejt në mbarvajtjen e ecurisë së skuadrës për sa i përket këtij sezoni. Fillimisht Teuta e nisi me Maganin. Disa ndeshje shumë të mira, shumë precize, skuadra vinte vetëm një herë në port, por shënonte dhe mbante rezultatin. Ndërkohë, pak javë më vonë vjen tekniku italian Sorrentino, një teknik shumë i mirë. Bëri punë me skuadrën pra që japsa sa ngeli në kampin Dursak, i dha një frymë tjetër skuadrës, i dha një ide tjetër, një lojë më të shpejtë, një lojë më të hapur, një lojë më kërkuese, por mungonin rezultatet. Prandaj dhe shkak për largimin e teknikut italian ka qenë pikërisht rezultatet e dobta. Skuadra, siç e thash, u rrit shumë në nivelin e saj, në lojë, në të gjitha aspektet, u formua një skuadër shumë e mirë me lojtarë mjaft cilësor, sidomos edhe mercato i janarit ishte më goditur se skuadrat e UTS ose drejtuesit e saj kanë bërë thuajse mercato më të mirë të kampionatit superiores për sa i përket mercatos janarit. Nuk u ndryshoi shumë në verë, gjithsesi skuadra ishte mirë, siç e shpjegova edhe pak më parë, me siç e filloi me teknikun Magani, më pas edhe me teknikun Sorrentino. Tashmë jemi me trajnerin Biturku. Me trajner tjetër, me trajnerin Biturku, një trajner i ri me jo shumë eksperiencë, por gjithsesi një trajner që ndikon pozitivisht në skuadër. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse unë mendoj se skuadra luante kur ishte për Maganin, luante për Maganin, jo se luante për skuadrën e saj. Po atmosfera që ai kishte krijuar ndërmjet personazheve kryesore të skuadrës, siç është Rizvani, siç është Daniel Gjafa, siç është Juliana Mataj, te Pik Osmani, të cilët janë liderat e skuadrës, ai kishte një marrëdhënie shumë të mirë me ta dhe shumë kompakte. Kjo bënte që edhe rezultatet të vinin vetë. Njëherë vite skuadra e Teutës në port dhe shënonte, mbyllte rezultatin, merrte 3 pikët ose barazimin në rastet kundra jashtë në transferta dhe ishte le të themi skuadra e cila pretendonte të rivalizonte Skënderbeun për titull dhe faktikisht ky ka qenë objektivi i parë për skuadrën e Teutës. Nëse ju Rizvani ishte në studio, po. Objektivi i parë për skuadrën e Teutës ka qenë në qirin që në muajin shtator ku filloi dhe sezoni, ishte të rivalizonin Skënderbeun për titullin kampion. Nëse ju kuptova drejt, atëherë ka të bëjë me motivimin që trajneri i jep skuadrës? Patjetër. Patjetër, ky është fakti kryesor. Ne nuk kemi të bëjmë vetëm me trajnerët e kampionatit shqiptar, por dashur milion ndodhet edhe në botë. Nëse një trajner nuk ka frymën e mirë në skuadrë, atëherë është i dështuar totalisht. Biturku deri tani ka arritur më së miri dhe shpresoj që ecuria e tij në kampionat, po ashtu edhe në kupë, të jetë e suksesshme dhe të
sezonit finalizohet me një objektiv, le të themi, qoftë për rondën e dytë, po qoftë për kupën e Shqipërisë. Teutë si mungon kupa prej vitesh dhe do ishe një trofe shumë i rëndësishëm edhe për sportdashit e Teutës, të cilët për qenë vërtet korrekt, kanë qenë tifozeria më e saktë dhe më e mirë që kanë mbështetur skuadrat shqiptare për sa i përket ecurisë së deritanishme të sezonit. Ka qenë një tifozeri e cila ka mbështetur skuadrën si në fushën e saj, fashë dhe jashtë. Mund mbajmë transferta shumë të larta, siç ajo e Shkodrës, siç ajo e Vlorës, tifozeria dursake apo siç ajo e Shkodrës e Skënderbeut në Korçë, tifozeria dursake nuk ka munguar asnjëherë dhe ka qenë lojtari i 12 për skuadrën e Teutës deri këto momente. Ne do të vazhdojmë bisedën, por pasi të ndjekim një deklarat të trajnerit Ilir Biturku pas ndeshjes dhe do të rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar bisedën. Atëherë ndjekim inseritin e përgatitur dhe rikthehemi në studio. Unë mendoj që e rëndësishme është për një skuadër të mbrit deri tek porta. Kur një skuadër mbrit me një manovër sulmuese, mendoj që diçka ka, pra prodhon. Ndërsa kur vjen deri aty pastaj unë mendoj që nuk është trajneri që shënon golin, por janë lojtarët. Sigurisht duhet të analizojmë më thellë problemet që kemi. Jemi rikthyer në studio. Siç e ndoqëm dhe nga fjalët e Biturkut, skuadra gjen manovrën, del përpara portës, por nguron për çnuar. Pra ka një ngërç në lojtarët që përbëjnë sulmin e Teutës. Ç'mendim do të kishit ju? Unë mendoj se gjithçka do të vi me kalimin e javës, me kalimin e ndeshjeve, pasi siç e preka dhe më parë është puna e trajnerëve, të cilët janë ndërruar plot 3 gjatë këtij edicioni. Deri tani thot Bituru kur shkon skuadra, por nuk konkretizon ashtu si duhet, por nuk është vetëm kjo. Po më fal që ndërpres në 3 javët e fundit, mos gaboj në 4 javët e fundit fare, për Teutën shënojnë mbrojtës. Shënoi Rustem Hoxha në ndeshjen me Tiranën, ku Teuta ishte në dizavantazh një goli. Ai goli dha një pikë Teutës dhe shënon Idrizaj në ndeshjen ndaj Besës përsëri një mbrojtës. Dhe ndërkohë sulmuesit gjenden para portës dhe nuk arrin dot ta konkretizojnë ato pak raste që skuadra del përpara portës. Këtë problem sulmuesit nuk mendoj se duhet ta kenë me veten, por për mendimin tim nuk është e rëndësishme të shënoj se kush shënon, shënon sulmuesi apo shënon mbrojtësi apo shënon mes fushore. Ideja është që të shënohet, të merret rezultati, por deri tani sulmuesi i Teutës nuk e ka treguar veten ashtu si duhet, përveç se Daniel Xhafës, i cili është golashnuesi më i mirë i skuadrës, por edhe i kampionatit, le të themi, me një gol pak tashmë ka kaluar Pero Peç, sulmuesi koçar, por gjithsesi është bomber i skuadrës. Është vërtet ajo që thatë ju, por duhet të lidhim edhe me faktin tjetër që Teuta duke lënë shumë pik ka humbur ndërkohë raste për gol për ta dyfishuar dhe pse për ta trefishuar rezultatin dhe ndërkohë kemi mbetur në shifra minimale dhe në fund jemi të shkuar, pastaj hyn dhe çështë fati pastaj, por nëse Teuta do të realizonte më shumë gola, pasi gjithmonë rastet kanë qenë të tilla që i kishim gjitha mundësitë për ta dyfishuar në disa ndeshje. Ju përsëri e lidhni me faktin që s'ka rëndësi se ku shënon, por jo, kjo është çështje psikologjike, siç e tha edhe kapiteni pak më përpara. Skuadra javën e fundit ka hyrë në një mak, le të themi, minutat e fundit i janë bërë tmerr. Në momentet e fundit kur gjithë mendoj se gjithçka ka mbaruar dhe Teuta ka fituar, atëherë ne psojmë golin dhe zhgënjemi, le të themi, dalim me pikë apo dalim edhe me humbje në shumë raste, siç dolën në rastin e Laçit. Po gjithsesi barazimet nuk është se Teuta ka marrë rezultate negative për sa i përket javëve të fundit. Unë mendoj se ndeshjet që kanë luajtur jashtë, barazimet jashtë janë mëse normale që të marrësh një barazim qoftë në Vlorë, në Shkodër, qoftë në Kruaj, qoftë me Partizanin, qoftë me Tiranë. Kampionati në tërësi është bërë shumë i fortë. Çdo pikë është e vlefshme. Dyfish, jo vetëm një. Por gjithsesi Teuta deri këto momente ka ecur mirë, le të themi, dhe ka mundësi, siç është edhe tema e misionit, për të arritur të dyja objektivat. Qoftë për të arritur objektivin për të shkuar në Kupat e Evropës duke u pozicionuar e dyta apo e treta në kampionat, por ashtu edhe nga rruga tjetër, e cila për mendimin tim është edhe më e shkurtër për të fituar trofeun e Kupës, ndërkohë që bën vetën edhe trofeun, por pret edhe të drejtën vetes për të marrë pjesë në Kupat e Evropës të sezonit. Po, është e qartë. Musaj, si do ta vlerësoni merkaton e janarit dhe cilët prej lojtarëve do të veçonit në
këto ndeshje që kanë zhvilluar këto futbollistë. Teuta pati një rotacion rrënjësor për sa i përket merkatos janarit. U larguan disa lojtarë shumë cilësor, le të themi, siç është Mancaku, Altin Hoxha, Adeli Alisi, siç është Shaqis Tapa, ai ku pak përpara, por gjithsesi siç është Vedat Muriqi. Planet e klubit ishin për të rindërtuar një skuadër të re. Drejtuesi i klubit, le të themi. U bën ndërhyrje, u sollën disa lojtarë, faktikisht ardha e lojtarëve ka filluar që me muajin shtator kur disa brazilianë u prezantuan, por më pas ata ikën, nuk u treguan të denjë për skuadrën e Utës dhe u larguan ashtu siç edhe erdhën. Për sa i përket lojtarëve që tashmë aktualisht ndodhen në rrallët e Utës. Teuta ka disa lojtarë të cilët një pjesë e mirë e tyre ende nuk e ka treguar veten sepse nuk i është dhënë mundësia për t'u aktivizuar. Nuk i është dhënë mundësia Berishës, nuk i është dhënë mundësia Badallit, e kanë fjalë për mbrojtësin, nuk i është dhënë mundësia Shalës, i cili ka qenë i dëmtuar, jo se nuk ka qenë fush, por ka qenë i dëmtuar dhe nuk ka qenë 100% qëtëti më të mirë. Ndërkohë, Joel, për mendimin tim, është blerja më goditur e merkatës janarit, pa lënë këtu jashtë edhe Sampa, i bë paraqitje herë pozitive, herë negative, ndërkohë që ndërshkon edhe ekipin me kapriqët e tij. Gjithsesi, për mendimin tim, është Joel ai i cili është lojtari më i mirë i merkatës ose lojtari zgjedhja më e mirë e drejtuesve të klubit për skuadrën. Për të rikthyer te Rizvani, të mërkurën kemi sfidën e parë ndaj Kuksit. Mendoni se fakti që takimin e parë Teuta do ta luajë në transfer dhe e pret Kuksin në ndeshjen e dytë në Durrës ju favorizon disi? Mendoj se favorizim nuk është, por është një farë mënyrë për të thënë favorizim, sepse luhet ndeshja para aty dhe duke marrë një rezultat pozitiv në Kukës, mendoj se mund të jetë më e lehtë në fushën tonë. Po besoj se është një ndeshje fort, duke marrë parasysh edhe rezultatin që ajo Kuksi bërë ndeshjen me Vlorën, fiton një ndeshje shumë të fort, 4-2. Ka mundur dhe Tiranën në Qemal Stafa, me një takim spektakolar, pra një paraqitje shkëlqyer Kuksi në ndeshjen me Tiranën, një afër para. Mendoj se Kuksi ka një ekip për të marrë në konsiderat, ka një ekip shumë të mirë, janë të organizuar shumë mirë nga të gjitha anët, edhe mendoj se ka një ekip të fort, në çdo repart është për të vlerësuar maksimum. Marim edhe Sokol Çingalesin që çdo ndeshje po bën nga 2 gola. Po tregon veten si golshinuesi spektator në kampionatin ton. Po gjendja e skuadrës si duket në prag të kësaj sfide? Besoj se skuadra është mirë, është në të gjitha repartet është mirë. Gjithë nuk kemi asnjë problem. Gjithë lojtarët janë në formën e vet. Presim edhe Shalën që tregoj gjithë aftësitë e veta sepse ka qenë pak i dëmtuar te Kavilja dhe besoj se tani është në formën e vet. Ne kemi bërë stërvitje dhe po e përgatisim këtë ndeshje shumë fort për të marrë një rezultat pozitiv ndeshjen e parë dhe për të rikthyer për ndeshjen e dytë që i bën në Durrës për të arritur finalen. Musa, si e shikoni sfidën e parë ndaj Kuksit në transfert? Unë mendoj se do të jetë një sfidë e vështirë, si përmenda edhe pak më përpara, janë dy skuadra që kanë cilësi pak a shumë të njëjta dhe janë në të njëjtat nivele, në të njëjtat balanca si nëse do të peshonim të dyja skuadrat, qoftë për individ, por qoftë edhe për aspekte të tjera. Teuta ka eksperiencë, është një skuadër që ka eksperiencë dhe nuk do t'ia lejonte vetes të dilte me rezultat negativ. Do të thoshë negativ është humbja në Kukës. Me barazim Teuta do të ishte shumë mirë, por gjithsesi e parashikoj një ndeshje shumë të fortë, pasi dhe Kuksi është në të njëjtat pozita me ne dhe ajo e kërkon me çdo kusht Kupën e Shqipërisë. Gjithsesi, kemi për të pritur, skuadra është duke u përgatitur momentalisht. Ditën e mërkurë do të jetë ndeshja pas nesër. Dhe shohim se Kuksi, sidomos në 2-3 javët e fundit në ndritimin e Starovës, ka rritje qoftë në lojë, qoftë në rezultat. Pasi duhet të jemi realist, për para disa javësh, Kuksi kaloi momente jo të mira, edhe ata kishin problemet e tyre, ndrim trajneri, lojtarët e dëmtuar, janë probleme që i përkasin asaj skuadre dhe nuk është momenti për të ndalur. Po gjithsesi, duke parë formën aktuale të dyja skuadrave, a ka favorit kjo ndeshje? Nuk ka favorit.
nuk ka favorit këtë ndeshje, siç shpjegova. Pra, të gjithë të dyja grupet kanë lojtarë në gjirin e tyre shumë shumë cilësor, me eksperiencë. Kuksi ka të vetme eksperiencë sepse nuk ka eksperiencë në kompeticione të tilla, le të them, sepse nuk ka patur mundësi 2-3 vite në fundit ka hyrë në kategori superiore dhe nuk ka patur mundësi të jetë në një gjysmë finale, le të themi, të Kupës së Shqipërisë. Teuta ka të disa të mirë. Një pjesë e mirë lojtarëve ka luajtur disa herë për Kupën e Shqipërisë, por ka luajtur edhe ndeshje të mëdha. Ndërkohë që pjesa e Kuksit nuk e ka këtë. Atëherë po për sidën tjetër që është ajo midis Flamurtarit dhe Skënderbeut, mendoni se mund të ketë një surprizë, duke pasur parasysh që Skënderbeu tashmë thuajse ka siguruar titullin kampion. Skënderbeu ka siguruar titullin kampion, por Kupa është një çështje tjetër. Kupa është një çështje tjetër, siç e shpjegova, pra Kupa është janë katër skuadra në garë, janë katër skuadra që të cilat nuk mund të vërgjishin, mund ta fitoj Kuksi, mund ta fitoj Teuta. Ka mundësi Flamurtari që të ndalë këtë Skënderbeu. Patjetër që ka, dhe u kam besim se një ndër surprizë do të jetë, do ta themi, Flamurtari po nuk mund të, po nuk mund të shkëputjen nga zona e ftohtë, pasi rrezikon. Dakor, dakor, po siç e shpjegova, pra nuk është objektivi Kupa, është Kupë dhe kampionati është kampionat. Sigurisht, por Kupë ka mbetur vetëm 3 ndeshje tani. Por dhe Flamurtari dhe për Flamurtarin nëse do fitonte Kupën e Shqipërisë do ishte zgjidhja e sezonit. Patjetër, nuk mund ta quante Flamurtari është një nga ekipet që u përgatit paktën në janar, u përgatit për të realizuar për lart. Të llogarisim Gilman Ligën që sigurisht merr me një shumë financiare të konsiderueshme, të flasim për gjithë ekipin, të marrim qendrën. Kanë një ekip, kanë individ, le të themi. Kanë Lenën, kanë po, kanë goxha lojtar, edhe nuk mund të flasim Albeqiri për ekip surprizë. Nuk është surprizë, po ne po them, nuk është surprizë. Se me një ndeshje Flamurtari mund të trafiqin që ndo ekip nga Superliga dhe mendoj se ajo ndeshje është shumë e fortë, siç është ndeshja e jon, edhe Flamurtari Skënderbeu ka ndeshjen e vetë që është shumë e fortë. Unë besoj se më i favorizuar është Flamurtari sepse është ajo mundësia vetme për të shpëtuar kampionatin gjithë sezonin që të arrit deri në finale. Besoj se Flamurtari do arrijë. Ju jeni futbollist dhe pak a shumë llogaritë e stafeve teknike dhe futbollistëve janë thuajse të njëjta pak a shumë. Flamurtarin nuk e mundon fakti që do të jap maksimumin në mesjavë me Skënderbeun. A ka presion? Dhe ndërkohë ka ndeshje në fundjavë ku pikët janë jetike. Mendoj se i ka kapacitetet Flamurtarit. Ndeshjet janë shumë të ngjeshura. Pikërisht, por mendoj se Flamurtari ka edhe stafin, ka edhe rezervat, lojtarët rezerv, mendoj se ekipin e ka, edhe për kampionatin, edhe për kupën. Unë besoj se Flamurtari i ka edhe lojtarët, edhe gjitha shanset për të rivalizuar. Se unë se mendoj që Flamurtari mund dalë nga kategoria. Nuk e mendoj. Musaj, për mos undalur shumë në këtë çështje, a mendoni se Flamurtari ka llogaritë e veta pasi pikët në kampionat janë jetike dhe një sforcim i madh me Skënderbeun do ta penalizojë në ndeshjen e radhës? Edhe unë i bashkoj mendimit të Bledit. Flamurtari nuk mendoj se do të bjerë në kategoria, pavarësisht se ka 31 pikë tashmë, vetëm 3 pikë më shumë se Tirana e vendit 8. Por nuk mendoj se Flamurtari rrezikon, ndërkohë që duhet i bëj llogaritë mirë për këto dy ndeshje, siç thatë edhe juve në fundjavë pret ndeshjen për kampionat, por në mesjavë është ajo Kupës ditën e mërkurt, pasi që thatë edhe juve, pret Skënderbeun. Nuk shikoj asnjë skuadër, Skënderbeun dhe as Flamurtari si favorite në duelin e parë, por as edhe në të dytin. Sikurse nuk shikoj edhe te Teuta, megjithëse kam bindje time që Teuta mund ta kalojë me sukses Kuksin. Për ta mbyllur kapitullin Kupë, Musaj, ndeshjet janë të tilla që me 3 ndeshje mund të bësh fitues i Kupës Shqipërisë. 2 ndeshjet e gjysmë finales dhe sigurisht ndeshja finale që mos gaboj do të jetë me një takim apo jo? Me një takim. Në fakt janë 3 ndeshjet e fundit, por Kupa Shqipërisë ka nisur le të themi që në muajin shtator. Bledi e di sepse ka zhvilluar disa ndeshje për të mbritur deri këtu, është punuar shumë, le të themi. Patjetër. Edhe në këtë kontekst janë 3 ndeshje të cilat vendosin sezonin. Të katra skuadrat, të cilat ndodhen në gjysmëfinale aktualisht, të katra e mendojnë Kupën e Shqipërisë,
sepse të katra kanë punuar për të arritur deri këtu. Dhe nuk, nëse nuk do ta kishin si objektiv, nuk do ishin përpjekur kaq shumë. Teuta ka skualifikuar lojtar titullar, të cilët i ka futur në ndeshjen e fundit, le të themi për kupë. Ka futur lojtar titullar zoti Biturku për të fituar ndeshjen sepse ishte një ndër objektivat kryesorë që ishte edhe kupa. Prandaj edhe skuadra e Teutës është ka ardhur deri në këtë pikë. Atëherë do të rikthehemi përsëri çështjes së kampionatit, por përpara se të diskutojmë përsëri për skuadrën tonë, desha të ndalesh pak te ndeshja superndeshja do të thosha e kësaj jave, ndeshja që besoj se u mirëprit nga të gjithë, ajo midis Partizanit dhe Tiranës. Rizvani, sipas këtë vështrimi tuaj, a i justifikoi pritshmërinë në kjo ndeshje? Mendoj se gjaja më e bukur e kësaj ndeshje ishin ato tifozë që i dhanë bukurisë që i mungojnë kampionatit tonë. Mendoj se ato dhanë spektaklin e tyre. Edhe futbolistët u munduan sepse ndikohen nga ato tifozë duke bërë një lojë disi të ashpër që nuk lejon ekipin kundërshtar që të dalin në lojën e vet. Nuk mendoj që kishte spektakël kjo ndeshje, sepse ishte e luftuar shumë fort në çdo repart. Ishte lojë shumë e ashpër edhe me shumë faulla, që edhe arbitri ishte në çdo ndërhyrje ndërshkonte lojtarët me kartona. Pashë që donte ta ulte lojën sepse loja ishte shumë e ashpër. Mendoj se kjo ndeshje ishte në kufirin e një loje shumë të ashpër. Edhe pastaj ishte edhe fati i Partizanit që arriti të barazonte përsëri ndeshje mbas ndeshje që shënon në sekondat e fundit. Hadesh për çudi është i njëjti lojtar, le të themi, është Nexhipi, i cili ndërshkoi Teutën në minutën e fundit, po ndërshkoi edhe Tiranën, le të themi, mbati Partizanin po ndihet atë pozita. Po duhet ta themi se sidomos në minutat e fundit ishte Partizani që ushtroi presion portën e Tiranës. Sigurisht sepse ishte skuadra pritse, le të themi. Parë në sytë e mirë, për mendimin tim ishte një ndeshje shumë e bukur, po? Një ndeshje e cila i priti të gjitha pritshmëritë për një derbi të tillë. Stadiumi ishte mbushur plotë për plotë, tifozëria ishte e jashtëzakonshme, është rikthyer si në kohët e harta, le të themi, të futbollit shqiptar. Skuadra dhan më të mirë në fushën e lojës, luajtën çik me kujdes për shkak se asnjëra as tjetra derbi dihet rëndësia derbi dhe aq më tepër dihet rëndësia e çdo skuadre, si e Tiranës ashtu dhe Partizanit për të arritur objektivin e 3 pikë. Ato kanë një përplasje të hershme mes tifozërive edhe po thuajse edhe si skuadra. Le të themi të Tirana arriti të shnoi shpejt me një gol aksidental, le të themi, me anë të Morinës, por gjithsesi më në fund në Xhipi, sigurisht e bëri dhe me Teutën, i dha pikën e vlefshme Partizanit dhe qetësoi kampin e kuq. Dhe jep mundësi sigurisht Partizanit të jetë aty pikërisht në luftë për një vend të dytë. A ishte ky rezultati më i drejtë barazimi? Po në mënyrë se si u zhvillua loja, ndoshta pikë të dyja skuadrat. Partizani është në kuotën e 40 pikëve dhe kërkon me çdo kusht në çdo ndeshje të marrë maksimumi si çdo skuadër tjetër. Të 12 skuadrat që janë në kategori superiore, për ashtu tashmë Bylisin, i cili është përjashtuar nga Federata Shqiptare e Futbollit pas incidentit të fundit që ndodhi në ambientet e stadiumit të Ballshit. Por të 11 skuadrat e tjera përfshi këtu Ulushin, përfshi edhe Kastriotin, do përpiqen me çdo kusht në javën e mbetur të marrin maksimumin për çdo ndeshje në mënyrë që të sigurojnë mbijetesën apo skuadrat të cilat kanë pretendime për të kaluar në Europa League të arrijnë objektivin e tyre, ndërkohë që Skënderbeu ka fituar titullin dhe çështja e mbyllur kjo. Nëse do të ndjekim logjikën tuaj që tha pak më përpara, Teuta është në vallë edhe për një vend të dytë. Do të ishte më mirë sikur Partizanit që dali humbur dje? Për Teutën? Për Teutën, sigurisht. Po sigurisht, për Teutën po. Nëse do Partizani do të kishe humbur dje, do të ishte në kohën e 39 pikëve, vetëm 3 pikë larg Teutës. Teuta ka një ndeshje, mos gaboj bleti, me Partizanin. Presim Kastriotin. E presim Partizanin. Presim Partizanin, mos gaboj, në Nikodovana për fazën e 3 të kampionatit. Java 28 më 12 prill, Teuta Partizani. Po. Po, dhe nëse Partizani do ta kishe lënë atë pikën, ishte shansi për të u barazuar. Sigurisht. Rizvani, i shkon për shtatë ky rezultat 1-1, apo do të ishe më mirë për Dursakët që Partizani të kishte dalë humbur në kjo përballje me Tiranën? Nuk besoj se na favorizon barazimi, por
me një pikë mendoj në këtë kampionat që është kaq i vështirë, besoj se edhe barazimi nuk hyn në punë. Besoj se 3 pikët, nëse arrin të bësh 2 barazime dhe të marrësh një fitore, është më mirë të bësh një humbje, po sigurisht, edhe të marrësh një fitore. Sistemi 3 pikësh e ka këtë është këtë kampionat është shumë i vështirë. Besoj se është shumë i egër edhe tabela tregon që me një barazim është sigur ke humbë. Besoj se Partizani shpëton disi, mendoj se vetëm tifozat, kënaqje tifozat për arsye që nuk u rrap nga Tirana, po besoj se Partizani me barazimin nuk bëri atë që duhet të bënte që të mante vendin e dytë ose të dilte në vend dytë. Mendoj se për ne mirë është disi edhe barazimi që nuk fitoi. Duke pasur parasysh renditjen, në fund javë prisni një skuadër si Kastrioti, në pamjet parë duket si një ndeshje relativisht e lehtë për të kaluar nga Teuta, por Kastrioti pikët i ka të domosdoshme për t'i dhënë mundësi vetes për t'ju larguar fundit. Musaj, si do t'a vlerësoni Kastriotin, një kundërshtar që për Teutën do të kalohet lehtë, apo do të ketë rezistencë e ti në Niko Devana? Mos harrojmë se në fazën e dytë, Kastrioti i ka dhënë një leksion Teutës duke e fituar në Durrës. E tashmë pozitat ka ndryshuar si për Teutën ashtu dhe për Kastriotin. Teuta është rritur ndjeshëm në ecurinë e saj, pavarësisht rezultateve jo shumë të mira si që priten nga kjo skuadër, pasi që skuadër pretendent, ishte një skuadër si shtash pretendent dhe kryesore dhe në pozitat që ndodhe tashmë nuk është në dërmët mirat, por gjithsesi unë mendoj se do të jetë një ndeshje e fortë, e cila do të varet edhe nga ndeshja e mesjavës mes Kuksit dhe Teutës, do të varet në varësi të kësaj ndeshje që do se si do jetë Teuta në anën morale, se përsa i përket kohë dijetit Teuta do ta kalojë, unë mendoj se e kalon me sukses Kastrioti. Prandaj them që është shumë e rëndësishme ndeshja Teuta Kuksi për kup. Pse shikoni kaq lidhur, pavarësisht rezultatit që mund të arrit Teuta në kupë, pse shikoni kaq lidhur me ndeshjen që Teuta në vetë në fundjavë me Kastriotin? Sezoni ka arritur në pikën më kritike të tij. Po. Çdo ndeshje duhet të luhet si një finale. Të dyja ndeshjet e gjysmë finaleve të kupës kundrejt Kuksit do të luhen, atë mund ta shpjegoj edhe kapitenit se si po përgatiten këta, por mendoj se janë dy finale për të arritur më pas në finalen, në superfinale, pra finalen e madhe. Finalen e madhe, le të themi. Kurse në krau tjetër kampionati është prapë në çështje kritike, ndodhet Teuta në vendin e 5, i duhet të rikuperoj disa pikë për të arritur në vendin e 2, por nuk janë vetëm pikët që do të rikuperoj, janë plot 4 pikë që do të rikuperoj, por do të presi dhe hapat falcë të kundërshtarëve. Laçi është në kuotën e 40 pikëve dhe është një skuadër që po ecën me ecuri mjaft mirë në këto javët e fundit. Gjithashtu edhe Partizani ka ecur shumë mirë pavarësisht dy rezultateve të fundit me Teutën, barazoi në Niko Devana dhe tashmë në Qemal Stafa kundrejt Tiranës, ka ndarë vetëm 2 pikë në 6 mundshme të letemi dhe ka ngjerë po në kuotën, kjo është në favor të Teutës, ka ngjerë në kuotën e 40 pikëve, ndërkohë që është edhe Kuksi me 40 pikë, 4 pikë më shumë se Teuta. Edhe Kuksi pretendon që të shkojë të marrë një biletë për në Europa League dhe do t'i japi maksimumin. Prandaj nuk është e rëndësishme që vetëm Teuta të fitojë ndeshjet që kanë mbetur, por është e rëndësishme që edhe kundërshtarët të hedhin hapat të gabuara. Patjetër. Rizvani, Teuta në javët e mbetura me 3 rivalët të saj duke përjashtuar gjithmonë Skënderbeun, i cili thuajse ka siguruar titullin kampion, por me Kuksin, Laçin dhe Partizanin janë sfida të paluajtura. Më njëherë mbas sfidës Teuta Kastrioti, më 5 prill Teuta udhëton përsëri në Kukës ku kanë ndeshjen e kampionatit ndaj Kuksit. Pastaj javën e ardhshme pret Partizanin dhe udhëton për në Laç. Ai vlerëson Teuta këto si mundësi për t'ju afruar apo për t'i dhënë mundësi vetes që të afrohet më tej? Se janë shanset e fundit Teutës nëse do t'i qëndrojmë tezës që Teuta ka shanse edhe në kampionat. Unë mendoj se për ne mbaruan ditët e këqija, sepse ikën edhe rezultatet që ishin negative, rezultatet që i humbëm në momentet e fundit. Besoj se ekipi joni ka forca për t'i përballuar këto ndeshje, si Kuksin, si Partizanin, si dhe Laçin. Mendoj që ne po përgatitemi shumë fort për të marrë maksimalin të gjitha ndeshjet. Besoj se janë shumë të fortë si Kuksi, si Partizani edhe Laçi.
Mendoj se këtu do jetë edhe ajo ai vini dytë, do luhet vini dytë. Po mos harrojmë se dy nga tre ndeshjet të uta luajmë në transfer. Një skuadër që këtë kampionat nuk ka qenë suksesshme. Besoj se edhe jashtë fushës tonë ne bëm një ndeshje të mirë në Vlorë. Besoj se ne nuk lëshojmë. Ne nuk lëshojmë nëse ne nuk përfitirojemi se ndryshe lëmë në fushën tonë dhe ndryshe jashtë. Unë besoj se ekipi jonë ka realizuar shumë ndeshje të mira edhe jashtë, edhe besoj se ne shkojmë jashtë edhe shkojmë akoma dhe më të qetë, sepse japim akoma dhe më maksimumi, sepse e dim që faktën në fushët kundërshtare nuk pritim edhe aq mirë, dhe jemi të mobilizuar dy fishin e fushës tonë, dhe besoj se i ka forcat ekipi jonë për të rivalizuar si Kuksin, si Partizanin edhe Laçin. Kuptohet, Rizvani flet si pjesë e skuadrës, si kapiten një këti ekipi dhe është optimist për rezultatet e ashme të Utës. Ju, Musaj, që mendim keni vërtet të Uta në këto tre sfida, nga cila dy, si që thash pak më par, i ka jashtë fushës, do të arri ti përballoj këto skuadra? Te Uta ka dy ndeshje të vështira jashtë fushës së saj, ka kundra Lushnjës. Lushnja mund të konsiderohet skuadër e dobët, por është skuadër që mund të prishë punë çdo ekipus. Ne harrojmë këto dy javët më parë, këto vendosin se ishim tek ndeshjet rivalëve të Uta, Kuksi të Uta, të Uta Partizani dhe Laçi të Uta. Pasi deri në javën e 31 me Lushnjën, besoj se gjërat kanë marrë formë, Lushnja ka parë pozicionin e vetë dhe në basë nuk do të ketë atë motivacion që duhet kishte. Mendoj se Kuksi të Uta është shumë vendimtare dhe të Uta Partizani. Po Musa, juve, që mendoni për të tre sfida? Unë kam ndajtë një mendim me kapitenin, por për mendimin tim e vështirë do tjetë edhe ndeshja me Laçi, ku duhet të marrin pak një rezultat pozitiv, pasi me Laçi nuk kemi eksperiencat mira, kapiteni e di shumë mirë këtë punë. Dhe akord, po nëse arrim të marrim rezultat pozitiv më orë para, besoj se edhe në Laçi ja dalje. Duhet marrim rezultatit pozitiv. Situata shumë e vështirë, sepse Laçi nuk duhet, ne po të diskutojmë për vendin e dytë këtu. Te Uta është 36 pikë dhe nuk është puna vetëm të rikuperoni. Problemi është që të ndalet, atërë si do ndalet Laçi, do ndalet në ndeshje direkte nga Te Uta. Si do të ndalesh atërë, duhet i të marrë shifitore. Kjo është ajo që ju duhet bërë tani, nuk është problemi që të fitoni ndeshje të kam pjetu me Lushin. Por nuk mund të atërimi Laçi, ne pa fituar ndeshjen me Kuksin. Nëse ne dalim ndeshjen me Kuksin shumë mirë, marim qofta dhe një barazime shumë i blefshëm, sepse nëse lunë në Kukës edhe ndal një rival direkte, merë një barazim atje që e ndalon rivalin direkte, besoj se është shumë mirë. Edhe kështu që mendoj, nëse arrim një rezultat pozitiv në Kukës, edhe mund të mundim Partizanin, besoj se Laçin mund të shkojmë me shumë forca edhe të marim të ndalim pa tjetër. Kështu mendoj unë. A mendoj se ndalet Laçi? Mendoj se ndalet. Nëse arrim të rezultate më përpara, nëse nuk arrim tjenë të rezultate pozitive më përpara, pasaj do jetë më e vështirë. Rizvani Laçi është një ndër skuadrat më në formë të kampionatit javët e fundit, kuptohet, bashkë me Tiranën. Dhe realisht e Uta nuk e ka pasur të vështirë të ndalë Laçin. Dakord, unë du të ndalëm edhe tek Laçi, sepse Laçi e përgatisin ndeshin nga gjitha mënyrat, sepse është i vozeria që bën të rrisnon ekipin kundërshtar, janë shumë faktor tjerë brënda fushës si arbitri që të rrisnohet nga gjithë ambienti. Besoj, sepse edhe Laçi do bije nga kjo gjë, sepse u dënua Balçi, u bënë diçka e mirë që u dënua Balçi, sepse aty u dënuan lojtarët, si që pam në për televizor apo në për gazeta që u dënuan lojtarët, dhe kjo është gjë e më e keqe që s'duhet ndollim më asë njerë. Unë për mendimin tim, Balçi është paka i dënim që është në kategorinë e parë. Mendoj se duhet jetë në treti, nëse dënohet një lojtar, godidhet me shkop apo kuta di unë, është gjest më i poshtër, sepse lojtarët nuk mund të preken në fushë të lojës. Besoj se duke u dhënë kjo dënim, besoj se Laçi do bie nga këto faktorët që të rrisnojnë si ekipin kundërshtar edhe arbitrat. Besoj se
do luat edhe Te Uda le të fal për drejt kapitenit. Te Uda ka patur probleme në fushën e Laçit, le të themi sa herë që është ndeshur. Nuk ka patur probleme. Jo incidente madhore le të themi, kanë ndikuar, kanë ndikuar trysnia tek tek lojtarët, jo, por tek arbitri. Besoj kanë ndikuar le të themi. Kanë ndikuar, po jo direkt tek lojtarët, siç mund ndolli rëndon në në disa fusha të tjera, disa fusha të tjera. Besoj se ky dënim ishte shumë i drejtë, edhe besoj se do të qetësohen shumë fusha. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur kurrë në stadiumin e Teut, ose edhe Rizvani ka me shumë të drejtë e përmend që nuk do të ndodhë sepse është një aktor kryesor, le të themi, një profesionist dhe është puna e tij që nuk mund të përballet ai me dhunën në për stadiume. Patjetër, po meqense u hap këtë temë Musaj, vjet rinë një fenomen i çuditshëm në vitet e fundit në kampionatin shqiptar. Ktu s'kam parasysh vetëm kategorinë superiore, por edhe kategoritë parë dhe dytë ku atje fenomenet janë edhe më të rënda, por gjithsesi vjet re fenomeni që nisa toja që dhuna është spostuar në tribunat, madje në tribunat VIP. Pra janë lojtarët ata që paraqesin një fair play dhe ndërkohë në tribuna ka incidente. Në optikën tuaj, si analizoni këtë situatë? Pse do të ndodhë kjo në tribuna? Pse do të ndodhë apo pse ndodhë? Aktualisht, pse ndodhë? Kjo ndodhë sepse drejtuesit që kanë në klubet janë nuk e bëjnë organizimin ashtu si duhet. Ishte presidenti i klubit ai i cili u bë faktor një javë më parë në Ballç. Le të themi nuk është personazhi vetëm. Jo, s'është personazhi vetëm, kemi personazhe të tillë që kemi ish presidentin e Pekinit një ti janë disa. Po, është programi që nuk që drejtuesit e klubit nuk arrin të organizojnë një ndeshje ashtu si duhet. Asnjëherë nuk ka ndodhur në qytetin e Durrësit ose në stadiumin e Durrësit apo edhe në Tiranë le të themi që një ndeshje të ketë marrë të tilla për masa. Nuk është gjuajtur ndonjëherë me gur në stadiumin e Durrësit. Mos ndoshta kjo vjen nga që qytetet më të vogla duke parë futbollin si të vetëm argëtim e kanë të pamundur të pranojnë rezultat tjetër veç fitores si më. Jo, unë nuk mendoj kështu, mendoj se çdo gjë fryhet. Fryhet nga vetë protagonistët, nga vetë drejtuesit. Pra e para përgatisin keq nëse ti dëgjon në shkallët e stadiumit që presidenti i klubit të shajë drejtim të arbitrave apo të shajë drejtim të lojtarëve kundërshtar apo të shajë drejtim të organizatorëve të takimit, atëherë çfarë pret më nga një person që ka ardhur me biletë apo qoftë në shumë raste hyn edhe pa biletë fare në stadium edhe pa asnjë lloj kriteri. Rizvani, ç'i mendoni? Unë mendoj se është edhe kjo që e kanë vështirë të pranojnë humbjen, por edhe kjo përgatitje që bëhet shumë e dobët. Mendoj se si në Laç që është fushë e vështirë, apo edhe diku tjetër që janë fusha shumë vështira, nuk përgatiten mirë nga ana policisë. Nuk pra ka dhe faktor të tjerë mendoni ju që ndikojnë në janë të gjitha sepse ne unë marr parasysh stadiumin ton Durrësit. Nuk mendoj se nëse ngren njëri zërin edhe shan lojtarët kundërshtar deri këtu mund pranohet. Por nëse ai çohet e lëviz, bën një lëvizje unë marr parasysh edhe lojtarin ton që u ka qenë tribun, e ka marr policia dhe e ka dërguar direkt në rajon. Besoj se janë këto që e bën që një ndeshje të shkojë mirë, sepse policia duhet të jetë korrekte. Nëse shef dikë që bën diçka që është jashtë futbollit, duhet ndërhyj direkte. Besoj se këto e lejojnë dhe dhunën. Policia, nëse ti je polic edhe vjen aty bon se hirë duke parë, duke uraf një lojtar, apo duke gjujtur me gurë, kjo nuk duhet lejohet, duhet jetë ligj i prerë që nuk duhet, paktën në fushën e lojës nuk duhet hullet asë një sen. Ne shojmë jashtë që një gotë kalçugu nëse hullet në fush, dënohet si tifozi edhe fusha. Kështu që duhet marë masa drastike, por mendoj duhet të jetë një ligj shumë i fortë. Në Angli pa kompar ishin rrëmujat që u zhvilloshin në stadium ishin ndër më të ashpra, ndër më të parparat në barë futbolin botëror.
por tashmë ka dalë një ligj i ri në Angli. Çdo tifoz, çdo person që hyn në stadium dhe ka biletën me numrin për katës të karrikës së vet ku do ulet të stolit vet, ai mban përgjegjësi për atë stol. Pavarësisht se mund të shkosh ti te atë aprishesh, ai ruan stolin vet sepse ka në faturë. Duhet merren disa masa, nuk është vetëm policia, duhet merren masa nga federata në tërësi. Nuk i duket se jemi larg këtyre shembujve kur shikon se në pjesën ndërmuese të ndeshjeve ajo që ofrohet është shumë pak dhe sportdashit mendoj se nuk jemi larg sepse mos sot nesër duhet u merrte një masë të tillë siç u mor për Ballçin. Nuk jam me këtë mendimin që s'u dënua Laçi që e bëri para 2 vjetëve dhe s'duhet u dënonte edhe Ballçi. Mendoj se një gjë e tillë duhet ndodhte sepse duke dënuar dikë edhe mbrapa duhet të ecim sepse u dënua ky, duhet dënohet edhe ky. Duhet bëjmë një shembull. Duhet bëjmë shembull. Nëse nuk ka shembull, nëse themi ne nuk u dënua Laçi dhe s'duhet dënohet as Ballçi, nuk mund të ecim përpara. Unë mendoj se kjo është gjë e mirë që federata bëri, sepse dënoi Ballçi, duhet dënoi çdo që duhet bëj gjeste të tilla në futbollin shqiptar, sepse këto duhet të ikin. Duhet marrim shembuj të mirë, për shembull kthimin e tifozëve në kampionatin ton. Është unë u bëra vite që luaj dhe është viti i parë që pothuajse të gjithë stadiumet janë të mbushur. Janë të mbushur. Janë të mbushur të marrë në Durrës, në Tiranë, në Lushnjë, në Korçë, në Kruj, në Shkodër, vinë sepse po bëhet futboll. Edhe mendoj se sepse po vjen tifozdiku, po vjen sepse ishte para ca vitesh u largua. Po tani besoj se kanë ardhur, por duhet dim ti vendosim dhe ti japim edhe kushtet. Ti trajtojmë. Besoj se ato duhen respektuar sepse marrin parasysh ty të shohësh një ndeshje duhet të kushton. Normal. Edhe duhet ti bëjmë edhe kushtet. Mendoj se çdo stadium do rinovuar. Ka para. Nga e para. Besoj se stadiumi Durrësit siç jam informuar do në shtator do ndërhyet edhe do ristrukturohet. Komplet, unë besoj se edhe stolet do vendosen dhe do bëhet diçka shumë e bukur. Ky është një lajm i mirë, le të themi. Patjetër, është një lajm i mirë pasi edhe infrastruktura në impiantet sportive është shumë e rëndësishme. Tashmë Durrësi prej vitesh ka një impiant sportiv si aneksi qendror ku kryen shërbimin qoftë ekipi i parë, por edhe ekipet Zinxhirë dhe rezultatet pak a shumë nuk mund të vinë në qofë se në pikë së pari nuk kemi infrastrukturën e duhur për këto aktivitetet sportive. Musa edhe një pyetje tjetër për ju. Rizvani tha pak më parë se kemi një rritje të nivelit të futbollit shqiptar. Që mendim ndani ju, a jeni i njëjtit mendim se vërtet ka rritje e futbollit shqiptar? Fakt, kam ndaj të njëjtin mendim me kapitenin. Futbolli shqiptar nuk është se ka ardhur në rritje, faktikisht vitet e fundit, por sezoni aktual që ndodhemi ka qenë një ndër sezonet më të mirë të 20 kampionateve të fundit, le ta konfirmoj edhe Bledi, se Bledi ka një kohë gjatë që aktivizohet në rallët e Teutës, ka qenë kampionati më i mirë ose gara më shëmbullore që mund të ketë ndodhur në këto vitet e fundit në superiore. Le të themi pavarësisht incidenteve të pakta, siç ishte i Ballçit, ka pasur edhe raste të tjera në Vlorë. Por që nuk cënojnë çdo gjë negative cënon mbarvajtjen e edicionit futbollistik, por e rëndësishme që këto janë sa më të pakta, le të themi. Mos u shfaqen masa, ajo është ty problemi pastaj. Ne një vit më parë nuk kemi patur kampionat fare, apo dy vjet përpara, le të themi, pasi skuadra Skënderbeut e kështë fituar titullin, ndërkohë skuadrat e tjera nuk kishe futbol. Këtë vit ka patur futbol. Kampionati shumë i vështirë. Vendi 2 është 40 pikë, ndërkohë që vendi i 9 le të themi është 26 pikë, vetëm 14 pikë larg me 3 fitore mund të arrijë gjithçka. Pra është luajtur, është zhvilluar një kampionat i rregullt për sa i përket luftës sportive ose lojës, zhvillimit të kampionatit. Pastaj incidente ka patur sa duhet, të cilët ndikojnë negativisht në kampionatin shqiptar apo edhe në kompeticionet e tjera, por gjithsesi le të themi kemi
po të marrim shembull nga ky vit, kemi ecur në hapa, kemi bërë progres, le të themi. Unë mendoj se suksesi i çdo futbollit edhe i ardhur, sepse nga ato duhet marrim shumë, është ardhja e tifozëve. Po. Ai është. Ne flasim për nivel apo ku ta di un, po ardhja e tifozëve është. Ajo tregon vetë, ajo tregon vetë që diçka ka ndodhur, diçka ka ndodhur, le të themi. Patjetër. Marrim parasysh që futbolli luhet vetëm për tifozët. Patjetër. Po gjithsesi paguhem për të kënaqur tifozët. Patjetër, patjetër. Çdo gjë bëhet për këtë. Edhe mendoj se kjo gjë e mirë, ky kampionat. Ky kampionat është i fituar edhe është arritur objektivi, le të themi, që janë rikthyer tifozat. Ne ta marrim tek të gjithë tifozat, sepse po marr vetëm një derbi Partizani-Tiranë. Po marr parasysh një Teuta Korça, që ishte një stadium që unë kisha vite. Po gjithashtu me Tiranën, gjithashtu me Partizanin. Ishin 8000 vetë në stadium, ishte po plotë për plotë. Edhe mendoj se kjo është gjëja më e bukur e këtij kampionati, që janë le të themi ndjeni emocione të veçanta kur stadiumi është të mbushur. Edhe nivelli rritet, sepse të llogarisim një lojtar, nëse nuk ka tifoza në stadium, nëse janë nuk motivuar. 50 vet nuk mund t'i japi dot atë që ka brenda. I jep aq sa ashtu, por nëse tifozi i jep moral, bëm tifozdik, i jep edhe lojtarin të nxjerrë nga vetja më shumë. Të nxjerrë në repertori i vetë. Loja bëhet më e bukur sepse lojtari nxjerr më shumë nga vetja, duke tifoz duke kërkuar nga lojtari. Shumë mendoj që është gjë e bukur. Ky kampionat ka rikthyer gjithë tifozat në të gjithë stadium. Duke qenë se jemi edhe në minutat e fundit të këtij emisioni, edhe dy pyetjet e fundit, Musaj, lidhur me shortin e eliminatorëve të kampionatit europian France 2016, pasi gjithsesi flasim për futbollin dursak, por nuk mund ta ndajmë dot me futbollin kombëtar, që është sigurisht në qendër të çdo bisede. Si vlerësoni ju këtë short dhe sa shanse mund të ketë Shqipëria duke qenë realist? Shorti na favorizon sepse shkojnë dy skuadra direkte dhe një tjetër e cila mbështet. Por këtë radhë ne kemi skuadrat më të vështira, të cilat na kanë rënë për pjesë ndonjëherë. Kemi përballë Serbinë, janë dy ndeshje shumë të vështira që do zhvillohen kundra skuadrës serbe, ku për mendimin tim do të duhet të menaxhohen shumë mirë sepse mund të dalin nga situata edhe ndonjë incident i mundshëm mes tifozërisë shqiptare dhe asaj serbe për vetë faktin luftës mes Kosovës dhe Serbisë disa vite më parë. Por për mendimin tim skuadra e cila duhet të marrë në konsiderat është pikërisht Serbia, Danimarka edhe Portugalia. Juri Zvani, çmendim keni për shortin kur kundërshtarët janë Armenia, Serbia, Portugalia dhe Danimarka. Kemi edhe një ndeshje, dy ndeshje më saktë me Francën, por që janë ndeshje miqësore dhe nuk ndikojnë në pikët. Unë mendoj se shorti nuk na ka favorizuar fare. Besoj se të marrë edhe Armeninë ka rritje në futboll. Edhe besoj se gjitha skuadrat kanë një nivel shumë të lartë se tonë. Besoj se skuadra jonë ka nivel ngritje. Të marrë parasysh, ekipin është i forcuar në të gjitha repartet. Në të gjitha repartet është shumë mirë. Besoj se kemi ekip mirë, por të marrim parasysh ekipet kundërshtare që i kemi. Janë shumë lartë, ato janë lojtarët më të mirë. Kë shikoni si kundërshtari më të fortë, Rizvani? Edhe Serbia, të marrim që mendojmë ne që mund ta hrafim, po edhe ato bëjnë futboll të jashtëzakonshëm, luajnë, kanë qenë nivele të larta gjithmonë. Danimarka po ashtu. Edhe Danimarka në çdo kampionat botëror apo ku ta di un ka qenë gjithmonë. Ka hyrë gjithmonë edhe bëjnë futboll shumë të fortë. Portugalia pastaj mos ta llogarisim fare sepse ajo pretendon për të marrë. Është pretendentja kryesore, le të themi. Është pretendentja kryesore. Edhe kështu që mendoj që është
grup shumë shumë i fortë. Është i fortë sepse ndihemi inferior ndaj të gjitha skuadrave, le të themi. Jemi inferior. Ç'është e vërteta? Ashtu jemi. Po jemi inferior, nuk kemi asnjë skuadë që kemi poshtë vetes që le të themi do t'i marrim 6 pika apo të pretendojmë 4 pika, po ne do hyjmë në fushë për të marrë rezultate të ndërtuara. Jemi barabartë me gjitha. Dhe ajo që është më pozitive, të paktën që unë kam vënë re në media e kudo që ata të gjithë të cilët janë pyetur në lidhje me shortin, kësaj radhe kanë qenë më të tërhequr, pra pa deklarata të bushme, siç kanë ndodhur rastet e tjera ku e kanë parë Shqipërinë si favorit të mundshëm për të kaluar në një finale botërori apo europiani. A është vërtet kjo sipas mendimit tuaj? Është vërtet. Është vërtet sepse ne patëm në eliminatorët që sapo kaluam, le të themi për botërorin e Brazilit, ne kishim një grup relativisht të lehtë. Duke parë skuadrat sepse kishim disa skuadra të cilat ishin pak më tepër se ne, po pak a shumë në të njëjtat pozita. Kishim mendoshim që ndaj Islandës të arrinim një fitore në Dublin, nuk u arrit. Dështuam. Gjithashtu në Sloveni shkuam për fitore dhe prapë dështuam. Kjo është, le të themi, kishim një grup relativisht të lehtë për ta kaluar, por që nuk u kalua. Ndoshta kjo edhe për shkak të impenjimit, por unë kam ndjekur në afër kombëtarët sepse për shkak edhe të punës për vitet e fundit të punuar fort dhe unë shpresoj që këtë radhë, meqenëse edhe UEFA ka vendosur që të futen 3 ekipe nga grupi ynë, është një mundësi më tepër për të kaluar ne, ndoshta nëse do bëjmë rezultate pozitive. Kemi disa ndeshje që luajmë brenda, Shqipëria luan në fushën tonë, nxjerrim rezultate të mira pavarësisht se dështojmë sapo dalim transfer, por gjithsesi është për të parë. Patjetër. Është për të parë. Dëshoni diçka Arizon? Unë doja të përshëndesja të gjithë ato tifozë të ekipit të Teutës. Po. Janë shumë çuna që na ndjekin, siç e tha edhe më përpara që na kanë ndjekur si ndeshjet brenda dhe jashtë. Janë të shumtë. I përshëndes. Edhe i them që nuk mund t'i zhgënjej më. Besoj se ndeshjet e rallës, siç janë me Partizanin brenda, me Skënderbeun që besoj se do t'i marrë maksimum. Faktikisht janë këto dy sfidat që tifozëria kërkon më tepër për jush. Po, besoj se do t'i marrë maksimum. Edhe i ftoj ato që të jenë të shumtë. Le të shpresojmë që të ndodhi kështu. Kjo është një studio në qytetin e Durrësit dhe çdo kush besoj se do të kishte dëshirë që Teuta e jonë të ecë përpara, por kjo i përket të ardhmes dhe vetëm të shpresojmë. Të nderuar miq, këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni. Unë falenderoj të ftuarit e mi në këtë emision, gazetarin Leonida Musaj dhe portierin dhe kapitenin e Teutës Bledjan Rizvani. Faleminderit edhe një herë për praninë tuaj në studio. Të nderuar miq, bashkë do takohemi në emisionin e radhës. Natë mirë.